Përshëndetje, në fakt u bën 4 orë tani më që Guardia di Financa dhe Drejtoria Vendore e Policisë Kufirit në Vlorë ka nisur në fakt një operacion në det të hapur për të ndaluar një gomone e cila është pikasur në afërsi të njërit prej gjireve të Karaburunit, ndërsa dyshohet se në brendësi të saj ka një ngarkesë të konsiderueshme të lëndës narkotike. Pas konstatimit nga drejtoria dhe efektivët e kufirit, është janë vënë në ndjekje të saj, por pas sukses, duke qenë se gomonia ka arritur të largohet nga ujra tona territoriale. Në fakt, puna është koordinuar edhe me efektivë të Guardia di Financa, së cilët janë njoftuar për të bërë ndjekje pikërisht në ujra territoriale italiane, aty ku aktualisht edhe është lokalizuar gomonia në afërsitë jugut të Italisë. Në fakt, nuk është herë e parë që sasitë konsiderueshme të lëndës narkotike trafikohen nga bëgjet e Vlorës në drejtim të vendit Shqipëra të Italisë dhe pikërisht si pikë ngarkimi mbetet pikërisht Karaburuni, aty ku edhe për shkak të rrenit vështirë, por edhe të afërsisë me qytetin, bëhen edhe ngarkesat. E tillë është edhe ky rast ku dy persona janë konstatuar në bordin e gomones, se cila dyshohet se është ngarkuar me një sasi të konsiderueshme të lëndës narkotike. Drejtoria e Kufirit, por edhe Drejtoria Vendore e Policisë së Vlorës refuzojnë të japin informacion paraprak deri në këtë moment, por nga burimet brenda Kufirit kemi arritur të mësojmë se në fakt ndjekja vijon edhe në këtë moment. Ka qenë pikërisht konstatimi drejtorisë së policisë Kufirit, i cili ka çuar në ndjekje në kësaj gomone, edhe kjo është e dyta sasi e lëndës narkotike e cila është nisur nga brigjet e Vlorës, së qysh në nisje të këtij viti. E para kujtojmë që ka qenë ajo e datës 1 janar, e cila ka qenë një aksion ndërmjet forcave policore shqiptare dhe atyre italiane dhe është finalizuar në Lecce të Italisë. Në fakt, pa u shuar ende dritat e festës, duket se ka filluar të ketë sërish ngjarje të cilat lidhen me narkotrafikun dhe që në qendër vën qytetin e Vlorës.